Kosova ka bërë përgatitjet e nevojshme për nisjen e vitit të ri shkollor më 14 shtator. Këtë e konfirmon vetë Ministri I Arsimit, Ram Likaj, gjatë inspektimit të bërë në disa shkollat të komunës së Shtimës. I shoqëruar edhe nga kryetari Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, Rahman Jasharaj, numri 1 I arsimit në Kosovë, theksoi se vizitat janë të paparalemëruara për të parë gatishmërinë dhe përgatitjet në përshkolla për fillimin e vitit të ri, sipas udhëzuesve të Ministrisë së Arsimit. Ne shpresojmë që jemi të përgatitur dhe natyrisht po japim kontributin tonë edhe si qeveri dhe si ministri në këtë drejtim, po jemi në koordinim plot, domethënë edhe me zbashkët. Po ashtu, Ministri Likaj bëri me dije se kanë filluar testimet e mësuesve në rang vendi. Ne kemi marrë informata se do të testohet 1500 arsimtarë në nivel Kosovës, që I bjen dikun mbi 6.5% të arsimtarëve, numrit përgjithshëm për me ditë, domethënë gjendjen e infeksionit ose me cilën gjendje ne po hym këtë vit të ri shkollor. Ja ka filluar testimin, ne I pyetëm sot edhe në komunën e Shtimit sot kanë shkuar arsimtarët për zgjedhur në mënyrë të rastishme për më testuar në Frizaj. Nga ana tjetër, kryetari I Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Rahman Jasharaj, theksoi se janë bërë përgatitjet në përshkolla dhe janë të gatshëm të nisin procesin mësimor. Po vizitat që kemi bërë në përshkolla kudo, po shihet se është shtuar mobilizimi, po shihet se janë siguruar mjetet për dezinfektim, është bërë dezinfektimi I shkollën përgjithësi, po flas atje ku I kemi vizituar, janë marrë masat e distancës sociale mes nxënësve me bankat dhe do të vënë edhe ato shenjat për nxënësit. Ministri Likaj dhe kryetari I Sindikatës së Arsimit kanë inspektuar së bashku gjimnazin Naim Frashëri në Shtim, shkollën fillore Skënderbeu në Reçak dhe shkollën Lazgush Paradesi në Myzeqin për t'i parë nga afër përgatitjet sipas udhëzimeve.